Maqedonia e Veriut e ka dëshmuar kredibilitetin e saj si partner e Bashkimit Evropian, andaj Unioni duhet i jap datë për nisje të bisedimeve, vlersoi ish kryeministri grek Alexis Tsipras në samitin e ditorit të The Economist. Marveshja pres pas dëshmon vlerat për të cilat lufton BE-ja. Një pjesë e saj është edhe antarësimi në Bashkimin Evropian. Me këtë marveshje vërtetohet edhe ambicia e BE-s që të vendos patje dhe stabilitet në këtë rajon. Maqedonia e Veriut është shtet që promovon procesin e zgjerimit në kuadrë të liçdhënësit evropian. Ai tregon se shteti është partner kredibil për në BE dhe ajo duhet ta miratojë datën për bisedime në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Evropian. Dalisme na vistinskiot pat. Verovam deka dobrata vest. A jemi në rrugën e duhur. Besoj se lajmi i mirë për nisje të bisedimeve me Bashkimin Evropian do të ndikojë pozitivisht në gjithë rajonin. Do të dërgohet mesazh se Ballkani Perëndimor është pjesë integrale e Evropës. Do të njihet për parimin e reforma dhe mundi për zgjidhjen e problemeve të ndjeshme. Do të inkurajojë shtetet të tregojnë guxim politik për tejkalimin e problemeve të tyre. Rajoni stabil i Ballkanit është në interes të Bashkimit Evropian, veçanërisht gjeopolitik, ekonomik dhe për sigurinë. Se vendet e Ballkanit duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, e thotë edhe ish ndihmësi sekretari shtetëror për Evropë dhe Euroazi, Ves Michel, duke paralajmëruar se mungesa e integrimit evropian mund të plotësohet me ndikime ruse dhe kineze. Rusia në vazhdimësi rrit ndikimin e saj në botën lindore dhe përpiqet ta destabilizojë rajonin që të mund të dominojë në shtetet e Ballkanit Perëndimor. Nga ana tjetër, Kina i keqpërdor ligjet tregtare dhe që të imponohet në fuqi botërore. Tër këtë e bën nëpërmjet Ballkanit, sepse ky rajon është lidhja fizike nëpërmjet Kinës dhe Evropës. Por këto kohë ka mbaruar. Ballkani Perëndimor është duke u kyçur në zhvillimin ekonomik botëror. Qëndrimi im është se ky sot është Ballkani i ri, Ballkani i shekullit 21. Nga ana tjetër, ndonse e thekson se marrëveshja e PRESPA-s është një arritur e madhe, ish presidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz prapë se prapë nuk garanton që Maqedonisë dhe Shqipërisë do t'u jepet datë, e kjo për shkak të lojrave brenda Këshillit Evropian. Nëse flasim për problemin, nëse Bashkimi Evropian më 15 tetor në të vërtetë jep datë nisje negociatash me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, unë nga këtu dua të tërheq një paralele për përkushtimin e këtyre dy liderëve këtu ndaj lojrave taktike që vazhdimisht luhen në Këshillin Evropian. Nuk mund t'ju garantoj nëse do të jepet datë. Unë shpresoj dhe do të bëja sa mundem me ndikimin tim në Parlamentin Gjerman. Në samitin e The Economist, të titulluar Fuqizimi i Momentumit për Integrimin Evropian, tem kyçe janë sfidat evropiane dhe tërheqja e investimeve të huaja. Pjesëmarrës ishin rreth 450 përfaqësues, mes të cilëve politikan, diplomat dhe biznesmen nga disa vende të botës.